Bardhë tre ngjarje kriminale me armë eksploziv të ndodhura më parë. Sekuestrohen arsenal armësh luftarake, të lloje të ndryshme, snajper, antitank, kalashnikov, pistolet, silenciator, radio policie e ushtrie, optik termike për snajper, pjesë të ndryshme për modifikimin e armëve luftarake, e sasi municionës luftarake, 7 automjete, 2 prej tyre të blinduara. Bien në pranga 5 persona dhe shpallen në kërkim 2 të tjerë të përfshirë në këtë aktivitet kriminal. Strukturat për hetimin e krimeve të rënda në drejtorinë vendore të policisë Tiranë, me mbështetjen e strukturave hetimore në drejtorinë e përgjithshme të policisë shtetit, në vijim të punës për zbulimin, dokumentimin, identifikimin dhe kapjen e personat për të përfshirë në ngjarjet kriminale të ndodhura më parë, si dhe në kuadër të paranalimit dhe goditës të veprimtarisë kriminale në qytetin e Tiranës, mëngjesin e sotëm, në bashkëpunim me SPAK dhe Prokurorinë e Rrethit Gjyqësor Tiranë, kanë organizuar dhe finalizuar operacionin policor të koduar kompleks. Në kuadër të cilit të këtij operacioni, nga shërbimet e policisë, pas vlerësimit të informacioneve të marra dhe hetimeve të kryera, u bë e mundur saktësimi, lokalizimi dhe goditja e 18 bazave që shërbenin për modifikimin, magazinimin dhe punizimin e armëve të grupeve kriminale në territorin e gjithë vendit. Po gjatë operacionit u bë lokalizim dhe kapje 3 persona për cilët SPAK ka lëshuar urdhë ndalimi dhe konkretisht Paris Prenga, Bledar Deda dhe Flor Abaz, si dhe u shpallë në kërkim shtetas Sokol Gjura, i cili është larguar jashtë vendit javën parë. Ndalimi këtyre shtetase u bë për arsye se këta persona së bashku me 2 persona të tjerë të arrestuar parë, Edmond Jamaku dhe Enver Jamaku, dyshohet se janë autor të ngjarjes ndodhur në datë 18 tetor 2019 në Tiranë, ku është tentuar të vritet me eksploziv me telekomandë shtetasi AB.